Thuajse 11 milion persona në zonën euro rezultonin të papunë në muajin gusht. Shifra çon kuotën e papunësisë në 6.4%, që është edhe më e ulta që prej vitit 1998, kur Eurostat nisi regjistrimin e të dhënave. Treguesi e kishte arritur këtë nivel në qershor, por u rrit me 0.1% në korrik. Për Bashkimin Evropian në tërsi, kuota e papunësisë ishte 5.9% në gusht, njësoj si në maj dhe qershor, por 0.1% më pak se në korrik. Ekonomia gjermane përballet aktualisht me recesion, por megjithatë papunësia është në 3%, poshtë mesatare së Bashkimit Evropian dhe jo larg nga performancat më të mira ekonomike. Kuotat më të ulta u regjistruan në Çeki 2.5%, në Malt 2.7% dhe në Poloni 2.8%, ndërsa më të larta ishin në Spanjë dhe Greqi, përkatësisht 11.5% dhe 10.9%. Të rinë nën moshën 25 vjeç mbeten kategoria më e prekur, me një papunësi që llogaritet në 14% në Bashkimin Evropian në tërsi dhe 13.8% në Eurozonë. Të dhënat e Eurostatit bazohen tek vlerësimi i zyrës ndërkombëtare të punës mbi papunësinë. Të papunë konsiderohen ata që kanë kërkuar një vend në 4 javët e fundit dhe që janë në gjendje të nisin një detyrë në 2 javët e ardhshme.